Se keni qef me i marrë gjërat sipas qefit tuaj. Aman. Boll tani se nuk nuk mundem me drejtu ca fjalë ty se s'i meriton. Je shumë e mirë. Po mos Ke m'i mbajt atë drejto më, qëndrimin e të prandaj po mirës. them. Po nuk shoh në tjetër gjë. Ja për shembull unë Po s'ka gjë më mos më shif mo vlla, nuk më shef. Mendime të ndryshme. Nuk nuk më shef asnjëri. Mos më shifni më, kush të tha të më shifni? Unë s'po ju shoh juve fare për shembull. Po na sheh zemra se ja fut gjumë. O Jozi tani mos ja fut kot se ti e tremb 7 herë në ditë Jozi, më tregon mua gjumin vetëm se doni të flisni me publikun jashtë, a jeni normal? Ti e tremb 7 herë në ditë mo, të gjithë në këtë shtëpi flini sipas qefit tuaj mo dhe nuk ja kam kujtu ndonjëherë gjumin mo, që jeni të shpifur komplet mo që kujtoni dhe gjumin. Mo je kulmi mo, si mund të thush budalliqe, mo si nxjerr nga goja budalliqe. Mo ti shkon edhe e tremb 7 herë në ditë mo djalë. Dhe më kujton mua gjumin apo rëndesën që mund të kem unë, ej! Lori okej, po unë jo. Ore friti mendjes mo. Ju flini kudo mo nëpër cepat e shtëpisë. Unë shkoj shtrihem te krevati im. Edhe natën jam i sy hapur. Beso. Dhe atëherë ke i sy hapur. Mhm. Mirë, dakor, dil jashtë, hapi prap sytë edhe futu brenda. Me skenare të jo, tjera. Dil ti si unë lal, edhe ta jap dorën. Dil jashtë ti, edhe Egli dhe të gjithë, dilni jashtë, shikoni çfarë ndodh jashtë dhe futuni brenda. Pa, Egli t'ja përmende mram.